Këshilli i lartë i prokurorisë pranoi të hënën propozimin e inspektorit të lartë të drejtësisë për masën disiplinore shkarkim nga detyra të prokurorit të Sarandës Sali Hasa. Në majin e vitit 2022, prokurori u dënua nga gjykata e posaçme me 2 vite burgim, që u konvertua në 4 vite shërbim prove për akuzën e korrupsionit, ndërsa u shpalli pafajshëm për akuzën fshehje e mos deklarim të pasurisë. Ish prokurori Hasa u arrestua pasi nga hetimet e SPAK rezultoi se kishte pushuar një procedim penal kundrejt marrjes së parave për një person me precedent penal. Me Hasën u vunë në pranga edhe 5 persona të tjerë me akuzën e korrupsionit.